Përshëndetje të gjithëve të nderuar shikues, nisim transmetimin e drejtë për drejtë së bashku live me zotin Berisha, i cili është sërish përpara gazetarëve sot e ndjekim. Të telefonave të kriptuar që ka përdor, që ka menduar se çdo bisedë e tij është e sigurt. Vetëm bisedat me Gonigalin janë tërkuz sa që kalojnë nga njëra anë në anën tjetër të Atlantikut. Por nuk janë vetëm këto biseda. Janë bisedat me eksponentët më të rrezikshëm të krimit dhe me bosë të trafiqeve. Unë këtu ju kam informuar ju se nga 8.000 Sky ICC, Anchor Chat dhe një 2-3 tjerë telefonat kriptuar në Shqipëri, përqendrimi absolut më i lartë ka qenë nga ndërtesën e Këshillit të Ministrave. Në ndërtesën e Këshillit të Ministrave. Edi Rama i damkosur në mënyrë përfundimtare si hajduti më i madh i pasurive publike në historinë e këtij vendi. Si njeriu që ndërtoi sarajet e tij duke patur të deklaruara gjithsejt 400.000 lek dhe 33.800 euro, që deklaron se bleu trullin me 2 dolar, që thot se e ndërtova me parate e migracionit pa patur 100 dark të deklaruar gjëkundi. Një ndërtimet më të kushtushme, me një obor, me një park 5.000 metrash, njëri që ka firmosur në çdo fazë vjedhjen me proces të vjedhjes më të madhe të shekullit. Një njëri që kur filloj karrierën si kryeministër, u akuzuan raportin e OSB-s se kishte të fshehura offshore 200 milion euro. 200 milion euro. Dhe se qeli gojnë do të përgjenshtron të njëra po të hidhë të njyjë. Edi Rama përjeton fundin e tij të pashmangshëm. Pas rënimit përfundimtar të votës, atë e pret përgjigje e merituar e 600.000 votuesve idealist që besojnë tek vota dhe vlerat e demokracisë. Në këtë kontekst, e damkosin në mënyrë përfundimtare edhe raporti fundit i Odirit. Edi Rama ka krijuar për familjarët e vetë